Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hidh uthull në një fetë buke, kështu dhe të zbuloni një truk që të gjithë duhet ta dini. Aromatizon koshin e plerave. Nëse dëshiron që koshi i plerave të mbaj arom të freskët, hidhni pak uthull në një fetë buke, dhe vendosën i të brënda koshit për gjatë natës. Të nesërmen aromat e pakonçme do të jenë neutralizuar. Shblokoni lavamanin. Në mënyrë që të pastroni lavamanin e blokuar, hitni një filqan në ushull dhe një e dyta filqan sot buke në të. Më pas shpërlani me ujtë të bolshëm dhe problemi juaj u zhjith sa hapën bëllësut. Pastron mbetjet e ngjitura. Ju mund të pastroni mbetjen ngjitëse me uthull. Kështu, hidhni pak uthull në zonat ku keni hedhur produkte ngjitëse dhe lëreni të veprojë për disa minuta. Pastroni dhe nuk do të shihni as një grimcë pislëku. Eliminon mizat e frutave. Tani që mund të hiqni qafe, mizat e frutave vetëm duke përdorur Uthull molle Mjafton të mbushni një got me uthull dhe mbulloni me një qeste plastike. Bëni disa vrima në të dhe minsa të të përfundojnë të gjitha në të. Ju shpëton nga rudhja e robave. Kombinoni uthullën me uj në raportin një metre në një shishe spray. Së i me të robate rëdhosura dhe rezultatet do t'ju mahnisin. Uthullat bën ma gjinë në shtëpi edhe në vëndet që nuk i kemi ditur. Pastrimi me uthull në shtëpi është një mënur shumë e thjeshtë për të rikthyrë shkëlqimin gjithë shkaje, duke filluar që nga gjamat e dirit e krobat. Uthullat është një përbërës që krahasohet me sodën e bukës sa o përket rezultateve që ka në pastrim du të ndishni me kujdes disa udhëzime që u ndimojnë të keni më të letë pas trimin e shtëpis, dritaret, muret dhe plakat. Të gjitha këto mund të pastron me uthull në shtëpi. Muret, plakat, por edhe dritaret mund të shkëlqen nga pastrimi me uthull. Merë një shishe me uthull të tretur në uj ambienti dhe përzdjeje pas ti ta kesh lënë për disa minuta, fillo pastrimin dhe pa o shqetësuar për enën. Ajo du të largohet sa po gjamat apo plakat të thahen. Vret bakteret, mykun dhe mikrobet. Për tapetet të shtruara në shtëpi, që mund të kënë bledhur mikrobe dhe baktere, uthula është i laci më i mirë, pas ti ti këshequr pluhurat e shumëta me fshest korendi. Një copë sope lagrë me uthull do të bëj pastrimin final dhe shdukin përfundimisht të mikrobeve. Zbartë mobiljet, një së fungjer me disa pika uthull mëlle, mund të përdore për pastrimin e të gjitha mobiljeve në shtëpi. Për pastrimin e sobës, lava pjatës, të gjitha pajiset për me meri, por edhe ato për i druri. Me uthull mund të pastro mirë edhe enët e guzhinës, edhe ato që përdorën për gatim. Shërben si pastrues dhe deodorant tualeti. Duke filluar që nga rubinetet dhe të gjitha paistjet që ndodhe në tualet në një shishe spray, përzdi i dy masa të barabarta dhe uthull. Të gjitha paistjet pastroj me një sfungjer ose copë si zakonisht. Pasit i keshtar me një copë të thatë, Do të vëresh se paiseve ju shriksyre shkëlqimi. Shdu kalkaret. Kalkaret që mund të kryojnë në vëndet të ndryshme në shtëpi. Ka në armik kryesor uthullën. Të gjitha pa pastërtit apo kryprat e mbetura nga uj në kokon e dushit, mund të i pastrosh lehtësisht me uthull. Lëre kokon e dushit në uj me uthull rrët 20 minuta dhe pas ta shiko rezultatin duket si kur e sa po Të gjitha pa që kanë zën kalkar, hivni uthull thu par trejtur më par në uj, dhe pas disa minutash, gjdo gjë të të shkëlqej. Hekurin e robave Edhe hekurin e robave, që mund të këzë ndryshk, uthulla thu heq me një herë. Sprutsoni disa herë me uthull, thu, që ka zë ndryshk, dhe lërëni për disa minuta. Më pas, pastroni me një copë të thatë, Njollat e ndryshkut do të jenë zhdukur. Përse duhet të përdoni uthull dhe sot buke në pastrimin e shtëpis? Kombinimet e detergentëve që mund të realizoni vetë me produkte shtëpije janë shumë të shëndechme dhe efektive se detergjentet komercial. komercialë. nga këta ingredient janë uthulla dhe soda e bukës të mirat e pastrimit në shtëpi me sot buke. Kryon letësi në pastrimin e indyrnave. Ka efekt gërës duke ju ndimuar të ruani si përfaqet nga gërvishtet. është produkt u shimor natural dhe nuk ka toksina. Neutralizon aromat, prandaj sugjeroj të mbajt edhe në frigorifer. Të mirat e pastrimit me uthull. Uthulla është një tjetër produkt u shimor natural që mund të zëvëndësoj pastruesi të ashë për toksik. U thullan në aromat e pakëndshme në shtëpi, është efektive për heqen e disa njollave të vështira. Receta pastrimi me uthull dhe sot buke Nëse keni një njolë që nuk i qëtë në tapetin tuaj, përzini bashk sotën dhe uthullën, dina të masë që të formojnë një përzjeri kompakte përdoni gishtat për të aplikuar me kujdes masën me sot dhe uthull në zonën e duhur. Një ide i mirë është të testoni në një si përfaqet të vogël të tapetit për të siguruar se nuk ju dëmton tapetin. Për tualetin, përzini së bashku një dhe një e dyta filxan sot. Me një e dyta filxan sa pun të lëngshëm shtoni një të dytën, fil gjanuj e pastoruar, nga tre lukë gjelë dhe uthull, dhe përzeni mirë së bashku, dhe i sa të kryot një masë homogene. Hidheni në një shishe me sprucim, spërkateni dhe kaloni në qdo si përfaqe të tualetit, duke kaluar me një herë më pas së fungjerin, pa që nevoja të fërkoni me forcim, apo për një kote gjatë, pasit të keni kaluar së fungjerin në qëtosti përfaqe, shpëllani mirë me ujtë të bolshëm, dhe shioni pas tërtin e përfituar me këto produkte, të rështisht organike dhe të zakonshme. Truke të thjeshta për të pastruar shtëpin me uthull. Uthulla e molës është një ndër produktet më të përdorura në të gjithë botën, një leksiri vërtet i cili është pjesë të pandashme, ritualit të bukurisë dhe mirëqënjes të përgjithshme. Othulla e mollës është ingredienti kryesor në shumë receta bukurie, dieta dhe trajtime për trupin. Por othulla e mollës është më tepër se kaq, ajo mund të ndihmojë edhe në pastrimin e shtëpisë. Ja se si ta përdorni. Larës për xhamat. Othulla e mollës ka në përmbajtjen e saj përbërës me veti antibakteriale dhe antiseptike. Dhe për këtë arsye mund të zëvëndësoj fare let larësit dhe detergentët të ndryshëm. Në një shishe spray, shtoni dy gota uj dhe një got me uthull molle. Byllë një shishën dhe përdore një saherë të keni nevoj. Ky larës mund të përdoret jo vetëm për larin e gjamave, por edhe për pastrimin e objekteve të ndryshëm si për shëmbë pjanura e stobës, frigoriferi, mikrovala e të tjerë. Shkëlqyres për këpucët Këpucët për lukure, qofte vërtet ose jo, bledhin shpesher në si përfaqen e tyre, njohat të më dha pluhuri që i bën të duken si të vjetra. Një vetëm kaqë, shenjat e gërvishtis janë gjithashtu, një tjetër problem shqetësues, Mirë një pak kuthull modhe dhe hidhe një mbisti për faqën e lëkurës. Fërkoj me një sfëngjër të butë për 2 di në 3 minuta dhe lërë një të thajt naturalisht. Këpucë të tuaja do të duken si të reja dhe me më shumë shkëlqim. Pastron tapetin, njollat e borave të ujtë mbi tapet, shenjat e indyrës apo ushimeve shpesher, i vëndzonjat e shtëpis në panik. Larja e tapetit nuk është zidhe më e mirë, plus që edhe mund të aprisha të. Për këtë arstuje, ju duhet të bëni më mirë, një përzdiri me uthull mole dhe krip, dhe ta vendos një atë, mbi njollën, dhe ta lini të veproj për të pakten një minuta. Fërkojni me një furë që dëmbësh dhe lani zonën e një losur me ujtë pastër. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemin deri që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.